E do më shifra. Po keshi me do Facebook, ha? edhe me do gazetare, me do që të njoni, ha shifra, me gjithë presë, më do të mu diçka me shku për Asimin. Qia, no. Po peshe që jam fort, fort i zot jam. Këtë bota fol për mua, pasha familje. Pa. Edhe i vetëm vetëm me Allahin kufshin fol. Edhe, a peshe që s'do zot Rasim Avdyli, o botol. U më të shkru. Qa doni me bo tash, hajt, qia, no. Edhe kjo ka përcej. Qa doni me bo, alo, poshtë bo. Ej, qia, no. Edhe o djem, je dikushi, ku ti je dikushi, që shkruj njerëz, për Albin Kurtin, që shkruj të dhonë këta qështu. I veç për Rasim Bobën, pa dhe për Albin Kurtin. Kur ti shamën, dhe je i zotë, i këtë shkruj, këtë mënyrë me të mytë. Jo që i bën diçka, pse si bëj kërkuj kurgjë, ne kom live-in tam. Po, hasmit, njerëzit e poshtër, mocat e zeza mënyrë me të kafshu, edhe ta hom bëthën, pashare po. Si jena unë. Mos e qëtit një bërë, po ta shkruajnë. Këta, qështu, këta morën e shkruajnë, me ja bo dikush një like, me këshyrë që do me këshyrë me fitu në 2 orë, 3 orë që janë unë. Këta janë keq si banditër dhe kriminele, pasha, pasha që të notë sontin. O më dollë. E që janë. Edhe që urrej veten. Që tash i njofta do do shqiptar, do, do, do ftyra shqiptarve. Pasha Allahun, po. Ka jena. Po që ta jena bo pikë e pes. Në mi, mi gna, për një shpresë mi duhet, njoni tjetër diçka. Shi jena. Inshallah Allah hajre për. Shnash. Një dreq i madh është mes neve shqiptarëve. Po inshallah hajre. Shnash s'po du me folë për ta ikë. Ikë se aty një vesh ja thej tash, ja vriti me kështu njerëzit ma shumë po ikë. O, jo Mitrovicali e nuk dorëzona deri në vdekje. Po çfarë live po familje. Çfarë Aja s'mo kosë punë, qaq keq jam. Po shnosh, të të bën zoti mirë një ditë, mos po në bërë marak, se këtë gjithë shka të të vete. E ishë mos bën marak, e bën Allah e mirë për të thonë. Një e di si zemra kom të poqë, nuk jam si këta bes premat. O, këta janë keq si, çfarë, këta janë keq kështu që veç të ja bojnë, këta s'kanë gjak shqiptare, këta kanë gjakun e të përzi me shki, o budall. Se shqiptare, shqiptare nuk e bën këtë ditë. Po pas se kom gatë që të dikon, s'qa me botësh. E s'ti e tjetër në herë. S'po me fol njëri. Të të bën Allah e mirë. Nuk ju në një thes me ta. Pse këta s'janë korqi, këta s'janë kërkush, këta janë të klashat rrofi, është si rrogoqe, është si bandita, është si tradhtarësh. Shqiptar, tradhtar. Pse shqiptari, shqiptari nuk e bën këtë ditë. Pasha Allah. Po këta janë tradhtar, këta janë gjak, gjak shkokan. Pasha familje, po. E shyqyr, që jo nërë s'jam që ta. Të të bën zoti mirë. S'ka life. Pse kështu ashtu si po, po më shoni. Jeni gëzu shumica që më kanë ndodhur që. Jo edhe gëzoni, ju, ju veç praqiti që se e kush. Edhe këta një farë vakti që kështu si ju e konë. Ma, ma, ma marshin gojën e mërë me thonë. Po kështu e sot që më bojnë, birat e kurvës. Kështu e sot që më bojnë. Krejt që shtu ishit njëjtë, ju mu kur s'më keni di, sherë soj famës, ju se doni. Mu më dojnë familjarët, më dojnë qëta njerëzit e mirë, po ju ju hojnë aty rrugoçat e rrugëve. Po ikë.